me ftesën e Komitetit Qendror të Partisë së Punës të Shqipërisë dhe të Qeverisë së Republikës Popullore të Shqipërisë, erdhi në vendin tonë për një vizitë miqësore zyrtare, një delegacion i Partisë së Punonjësve të Vietnamit dhe i Qeverisë së Republikës Demokratike të Vietnamit. Delegacionin e kryeson Pham Van Dong, antar i Byrosë Politike të Komitetit Qendror të Partisë së Punonjësve të Vietnamit dhe kryeministër i Republikës Demokratike të Vietnamit. Për të pritur përfaqësuesit e popullit vietnames kishin dalë shoku Mehmet Sheu, antar i Byrosë Politike të Komitetit Qendror të Partisë dhe kryetari i Këshillit Ministrave, si dhe shokët Hysni Kapo, Ramiz Alia, Aki Toska, Beqir Balluku, Adil Çaçani, Abdyl Kollezi, Kadri Azbiu, Manush Miftiu dhe shokë të tjerë. Duke konsideruar një ngjarje të shënuar në historinë e marrëdhënieve të miqësisë vllazërore revolucionare që lidh popullin shqiptar dhe atë vietnames, populli ynë u drejton përfaqësuesve të shquar të popullit vietnames për shëndetje të zjarrta dhe uron me gjithë zemër mirëseardhjen në Shqipërinë socialiste. Populli shqiptar, i udhëhequr dhe edukuar nga Partia e Punës e Shqipërisë, me shokun Enver Hoxha në krye, me frymën e internacionalizmit proletar, ushqen ndaj popullit vëlla vietnames ndjenja të thella të miqësisë. Mira qytetar të Tiranës, punonjës të qendrave të punës e të prodhimit, të institucioneve të ndryshme të kryeqytetit, ushtarak, të rinje të reja, studentë e banor të lagjeve, kishin mbushur rrugët për të përshëndetur dhe për të uruar mirëseardhjen të dërguarve të popullit heroik vietnames. Popullin shqiptar e gëzojnë pa mas fitoret e popullit vëlla vietnames në ndërtimin e socializmit në Republikën Demokratike të Vietnamit, e gëzojnë sukseset e të gjithë popujve indokines në luftën e shenjtë për realizimin e aspiratave të tyre të ligjshme kombëtare. Në selinë e kryeministrisë, antar i Byrosë Politike të Komitetit Qendror të Partisë Punës të Shqipërisë dhe kryetari i Këshillit Ministrave Mehmet Sheu, kryetari i Presidiumit të Kuvendit Popullor të Republikës Popullore të Shqipërisë Haxhi Lleshi dhe udhëheqës të tjerë të partisë dhe të shtetit, pritën delegacionin e partisë dhe të qeverisë së Republikës Demokratike të Vietnamit, të kryesuar nga Pham Van Dong, antar i Byrosë Politike të Komitetit Qendror të Partisë të Punonjësve të Vietnamit dhe kryeministër i Republikës Demokratike të Vietnamit. Pritja kaloi në një atmosferë të përzemërt e miqësore. Komiteti Qendror i Partisë Punës të Shqipërisë dhe Këshilli i Ministrave të Republikës Popullore të Shqipërisë dha një pritje për nder të delegacionit të Partisë së Punonjësve të Vietnamit dhe të Qeverisë së Republikës Demokratike të Vietnamit. Gjatë pritjes, e cila kaloi në një atmosferë të përzemërt e miqësore, shokët Mehmet Sheu dhe Pham Van Dong mbajtën fjalime, në të cilat edhe një herë u shpreh qartë miqësia vllazërore dhe solidariteti i patyshëm luftarak midis dy popujve, dy partive dhe dy vendeve tona.
miqtë e shquar vietnames bën omazhe dhe vendosën një kuror në varresat e dëshmorëve të atë dheut. Mira dëshmor dhan jetën për lirinë e Shqipërisë dhe të sotmen e lullzuar. Mira e mira vietnames dhan jetën për lirinë e Vietnamit. Luftë e njëjtë, sakrifica të njëjta. Lavdit përjetshme luftëtarëve të rënë për lirinë dhe pavarësinë e atë dheut. Përfaqësuesit e popullit vietnames ndodhen midis punëtorëve të uzinës traktori për të njohur me sukseset e kolektivit të kësaj uzine të madhe mekanike. Delegacioni u prit nga drejtori i uzinës, kandidati i byros politike, Pilo Peristeri dhe shokë të tjerë. Shoku Pham Van Dong, gjatë vizitës në reparte shprehu gëzimin dhe admirimin për sukseset që kanë arritur punëtorët. Miqtë mësuan historikun e kësaj qendre të madhe të industrisë sonë mekanike, u njohën me sukseset që kanë arritur punëtorët në përvetësimin e teknologjisë së prodhimit, në arsimimin e punëtorëve, në perspektivat e uzinës e të tjera. Duke vizituar ekspozitin e zhvillimit të ekonomisë dhe të kulturës të Republikës Popullore Shqipërisë, miqtë vietnames vlerësuan lart sukseset që kanë arritur klasa punëtore, fshatarësia kooperativiste dhe inteligjenca popullore në zhvillimin e ekonomisë dhe të kulturës. Kudo e njëjta pritje, i njëjti entuziazëm. Mira punojës të qytetit të Durrësit përshëndetën plot dashuri përfaqësuesit e nderuar të popullit heroik vietnames, duke shprehur ndjenjat e miqësisë që ushqen i madh dhe i vogël tek ne për popullin vietnames. Vizitën e parë në këtë qytet, miqtë vietnames e bën në portën tetar të Durrësit. Shoku Pham Van Dong dhe shokët e tjerë të delegacionit u njohën me sukseset e punojësve të këtij porti më i rëndësishmi në vendin tonë. Ata gjithashtu u njohën me në Tiranë, miqtë vietnames vizituan serat e reja të prodhimit domateve në ndërmarrjen 8 nëntori të Suktit dhe u njohën me perspektivat e qarta që ka ky sektor në një të ardhme të afërt. Gjatë ditëve të qëndrimit në vendin tonë, u zhvilluan bisedime zyrtare midis delegacioneve të partive dhe qeverive të dyja vendeve. Në përfundim të bisedimeve zyrtare, u nënshkrua deklarate e përbashkët shqiptaro-vietnameze. Për palën shqiptare nënshkroi shoku Mehmet Sheu, antari byros politike dhe kryetari i Këshillit Ministrave të Republikës Popullore të Shqipërisë, kurse për palën vietnameze, shoku Pham Van Dong, antari byros politike dhe kryeministri i Republikës Demokratike të Vietnamit. U nënshkrua gjithashtu marrëveshja me ndihmën ekonomike falas që qeveria jon i jep qeverisë së Republikës Demokratike të Vietnamit për vitin 1974 dhe marrëveshja mbi shkëmbimin e mandrave dhe të pagesave për vitin 1974.
Me rastin e vizitës në vendin tonë të përfaqësuesve të quart popullit vietnames, në Tiranë organizua një miting për të shprehur edhe një herë ndjenjat e misisë thellë për popullin vëlla vietnames. Mitingun e hapi shoku Manush Miftiu, antar i Byros Politike dhe sekretari i parë i Komitetit Partisë për Rrethin e Tiranës. Pastaj e mori fjalën shoku Mehmet Sheu. Sot ne jemi mbledhur në këtë miting solem të miqësisë shqiptaro-vietnameze për të përshëndetur përfaqësuesit e popullit heroik vietnames, miqtë e vëllezërit tanë të shtrenjtë, delegacionin e Partisë dhe Qeverisë të Republikës Demokratike të Vietnamit, të kryesuar nga shoku Pham Van Dong, antar i Byros Politike të Komitetit Qendror të Partisë Punonjësve të Vietnamit dhe kryeministri i Republikës Demokratike të Vietnamit, që kanë ardhur në vendin tonë për një vizitë miqësore zyrtare. Mbasi foli për ndjenjat e miqësisë sonë vllazërore me popullin heroik vietnames dhe me Partinë e Punonjësve të Vietnamit, shoku Mehmet Sheu tha: Vietnami heroik u bë flamur i luftës për liri e pavarësi të popujve kundër imperializmit amerikan. Ai do të mbetet një shembull i madh me rëndësi historike botërore për gjithë popujt, që provoi konkretisht në jetë, në fushat e betejës, e përsinë e luftës popullore mbi strategjinë globale agresive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në Vietnam u konfirmua e vërteta e madhe historike, se nuk është madhësia e një shteti që përbën forcën e tij. Nuk janë numri i ushtarëve dhe sasia e cilësia e mjeteve dhe armatimeve që vendosin fatin e luftës, por është çështja për të cilën luftohet. Është ndërgjegja e atyre që luftojnë që vendos në fund fundit fatin e luftës. Këto janë mësime shumë të mëdha historike dhe një burim i pashtershëm, frymëzimi për gjithë popujt e revolucionarët në botë, për të gjithë ata që luftojnë kundër imperializmit, kolonializmit e neokolonializmit, për liri, pavarësi, çlirim kombëtar e shoqëror. Nga ky miting i miqësisë shqiptaro-vietnameze, ne ju sigurojmë edhe një herë, të dashur shok vietnamez, se do të qëndrojmë kurdoherë për krah popullit vëlla vietnames në veri e në jug të vendit. Populli shqiptar, ka thënë udhëheqësi i dashur shoku Enver Hoxha, ka qenë do të jetë kurdoherë me mishe me shpirt, me popullin vëlla vietnames, me popujt e tjerë të Indokinës. Ai është plotësisht solidar me luftën e tyre të drejtë heroike kundër imperializmit amerikan dhe aleatëve të tij. Midis duartrokitjeve dhe thirrjeve për Vietnamin heroik, e mori fjalën antari i Byros Politike të Komitetit Qendror të Partisë së Punonjësve të Vietnamit dhe kryeministri i Republikës Demokratike të Vietnamit, Pham Van Dong. Pasi falenderoi Komitetin Qendror të Partisë Punës të Shqipërisë, Qeverinë e Republikës Popullore të Shqipërisë, popullin e kryeqytetit dhe atë të rrethit të Durrësit për pritjet jashtëzakonisht përzemërta e solemne që rezervuan delegacionet vietnames, shoku Pham Van Dong, ndër të tjera në fjalën e tij tha: Vietnami ndodhet në bregun e Oqeanit Paqësor, Shqipëria në bregun e Adriatikut, por popujt e dy vendeve tona kanë të njëjtën traditë kundra pushtuesve të huaj dhe prej kohësh janë lidhur ngushtë me njëri tjetrin në luftën e përbashkët kundër imperializmit, kolonializmit dhe neokolonializmit, me imperializmin amerikan në krye për idealin e socializmit dhe të komunizmit. Duke u larguar nga vendi ynë, përfaqësuesit e popullit vietnames morën me vete admirimin dhe simpatitë e thella që kanë populli shqiptar, partia dhe qeveria e tij për luftën legjendare të popullit të rim e liridashës vietnames për shpëtimin kombëtar kundër agresorit barbar të imperializmit amerikan, bashkëpunëtorëve dhe veglave të tij. Me
kënaqësi të thellë, populli ynë përshëndet rezultatet e kësaj vizite, të cilat do t'i shërbejnë forcimit më tejshëm të miqësisë së madhe vllazërore midis popullit shqiptar dhe atij vietnamez në luftën e përbashkët për ndërtimin e socializmit, për lirinë dhe pavarësinë e popujve.